Të gjërat në Tiranë sa vine bëhen më interesante. Nuk e them këtë pasi sheshi nuk ka më makina, por sepse Sirea Film së bashku me Bashkinë e Tiranës kanë vendosur të sjellin këtë të diel më datë 5 qershor, një aktivitet i quajtur Cup Song Albania, One Heart, One Beat. Do të shohim se si të rinjtë e Tiranës do t'i bashkohen kësaj nisën për të realizuar këngën e famshme të gotave të gjithë së bashku. Nuk e dim se sa veta do t'jenë në shesh, por do t'a zbulojmë në këtë i report me mua Albin Daj, shiojeni. Jam këtu me organizatorët e Cup Song Albania, kemi Nardin që ju e njihni të gjithë, po kemi edhe këto vajzat e talentuara dhe goxhat shkatha që sot kanë bërë një pjesë të mirë të gjithë organizimit. Mu prezantoni pak. Katerina, Angela, Birgit. Shoku i Birgitit. Enke Lejda. Eliana. Një grup goca është fantastike. Nardi, si është punosh me të rinj dhe të krijosh një aktivitet kaq të madh siç ishte ky i sotshëm? Pa këto vajza nuk do t'i arrinim. Për shembull, në fal si thuash kontributit të këtyre vajzave në sot kemi hapur dritaret e ministrive, kanë hipur djem dhe vajza në majtë të dritareve, Ministria e Transporteve, Ministria e Bujqësisë. Kështu që jo vetëm kjo, po pasaj kemi ndihmuar të gjithë pranishmit që erdhën këtu t'i jepnim surpriza. Kemi marrë tullumbaca, i kemi dhënë me mesazhe, stilolapsat, gocat i shpërndanin dhe ata shkruan dhe kanë dërguar mesazhe. Neve i tradhtuam fakt disa mesazhe i lexuam këtu, sa do ishin për dikur sekret në qiell. Për shembull, kishte I love you, njëra ishte je njësh babush, se ç'ishin sa tjerë. Dhe ajo që ishte shumë interesante ishte që neve në mënyrë simbolike me kupat plastike sot zbrazëm diçka nga varfëria dhe nga dëshpërimi shqiptar dhe e mbushëm me tinguj paqe, muzike edhe komunikimi njerëzor. Ishte një moment shumë interesant, fantastik dhe na premtojnë vajzat, na premtojnë edhe pjesëmarrësit që ndoshta së shpejti pse jo edhe me televizionin tuaj live të bëjmë të njëjtën gjë Cup Song Albania po në të tërë Shqipërinë. Fantastike do ishte, në fakt edhe qëllimi i aktivitetit ishte One Heart, One Beat. Ju kishit ndërmend që të krijoni një rekord, botëror me 5000 njerëz. I arriti sa do pak? Atëre, për sa i përket entuziazmit, po flasi politikanët, rekordi ishte i thyer, ka mbaruar, ka marrë fund. Neve dinim që në Rumani ishte 4000 veta është bërë vjet në të njëjtën kohë. Kam përshtypjen se nuk është se i numërova të gjitha, nuk do i numëroni nëpërmjet kupave, po besoj që diku ke 4000 si pak a shumë kemi qenë edhe neve këtu. Do të gënjeja, po nuk dua se kanë gënjur mjaft politikanët. Kështu që zot doja ta vazhdoj këtë gjë. Kam përshtypjen që rekordi jon është konkurruar me ca rekorde të vogla të disa të tjerëve që nuk donin që të bëheshë kjo gjë. Pra kishim ca njerëz kur jepesh një urdhë të bëj, ca të tjerë jepin urdhë të mos bëj. Po të vinë 4000 veta kur janë këto dy urdhër, është rekord. Rekord është edhe pjesa që ne i tregojmë botës që në Shqipëri festohet, ëh? Edhe jetohet, sepse ky ishte edhe në fakt qëllimi i gjithë aktivitetit. Kjo ishte gjëja më interesante, gjëja më e bukur. Për shembull, një gjë që unë nuk e kishim përgatitur në skenar, por që ndodhi këtu ishte kjo. Të gjithë njerëzit sa ishin, kemi thënë "Hello world, good news from Albania, for peace, love and music." Dhe kjo ishte gjëja më e mirë. Unë mendoj që të paktën sot Shqipëria dërgoi një lajm të mirë në botë. Dhe në fakt, kjo e djelë është edhe dita pa makina, kështu që kishte nevojë për një aktivitet tillë në Tiranë. Quhet improv everywhere, do më thënë, mund të qosh art në jetën reale dhe të bësh demonstrim social. I shkon pa dashi njerëz e fshehurazi dhe ti bën sa gjëra që tjerët, oh, përfshihen, pasaj e thonë që kemi mes një momenti artistik. Kam përshtypjen këto do ndodhin së shpejt. Jam i bindur, nuk jam i vetmi që them që shqiptari nga karakteri është shumë i talentuar. Kjo ndodh për disa arsye. E para, këtu në këtë vend ku jemi neve jemi të bekuar nga Zoti sepse dielli dhe shiu luajnë bashkë, këtu i ftofti ngrohet në çast, dielli dhe jo dielli po mali dhe deti është shumë pranë, jemi kombi më i lashtë me popullsinë më të re. Jemi një nga gjërat të tjera që diun që është kombi talentuar, është kjo tjetër që ne jemi kombi që kemi vuajt sheku i sheku, po guxojmë të shpresojmë. Në fakt shpresa na mban gjallë, është ajo fjala tjetër, kështu që na bëhet qefi që ka aktivitete të tilla. Vajza si shkoi, u lodhët ndopak? Pavarësisht se sa u lodhëm, ajo kënaqësia që ndiem në fund kur doli një aktivitet i bukur nuk krahasohet fare me lodhjen. Do donim të lodheshim ditë për ditë kështu. Realisht ishte një punë shumë e madhe, edhe ka qenë një bashkëpunim shumë i fortë me gjithë partnerët që na kanë ndihmuar, por siç thanë dhe vajzat, ishte një kënaqësi e pafund kur ti bën diçka të mirë për të gjithë, ku të gjithë ndihen lidera, ashtu siç edhe Nardi shpeshherë me aktivitetet e tij përpiqet që në Shqipëri njerëzit të ndihen të gjithë lider kur bëjnë diçka. Kështu që më pëlqeu realisht shumë. Ishte një punë shumë e bukur.
Ne na pëlqen shumë kjo fjala jote e fundit që të gjithë ndjehen lider, sidomos në aktivitete të tilla. Ju uroj shumë suksese televizionit tuaj, është televizion që ngjan shumë bitit që ka grupi jon, domethënë musical edhe gjëra të tjera. Kështu që të gjithë së bashku i përshëndesim të gjithë 3-4. Cap Song Albania. Faleminderit shumë Nardi. In this world anymore.